është i vetmi institucion që nga momenti kur ti lind dhe merr certifikatën e lindjes nga bashkia dhe largqof nga momenti kur largosh nga kjo jetë, prapë janë shërbimet e bashkisë që bëjnë edhe ceremoninë e fundit. Edhe nuk shoh një institucion tjetër që të jetë lidhur me njerëzit në kaq shumë stacione. Kështu që kur të martoheni do vinin në bashki, kur të keni çështje me pronën, kur të keni çështje me aplikime të ndryshme për banesat, për gjëra të ndryshme, dhe në një farë mënyre është një institucion i lidhur pasgjithshmërisht me mënyrën se si funksionon qyteti, por edhe jeta e çdo familje. Më vjen mirë që ne kemi nisur këtë traditë, është një traditë fantastike ku një ditë në muaj ne ftojmë të rinj që të bëhen pjesë e stafit bashkisë. Pa ajo që më duket është ndryshe, tani që afron tetore dhe fillon universiteti, është që gjysma në fakt janë student, edhe një pjesë e madhe që sjetojnë fare në Tiranë, ose si janë nga Tirana, por që e kanë Tiranën një shtëpi dytë, edhe me shpresë edhe shtëpi përfundimtare, dhe mos na largoni nga qyteti ynë, jemi gjithmonë të interesuar që më të mirët të mbajmë në Tiranë. Tirana sot nuk ka 24 orë ujë. Një mënyrë që Tirana të ketë 24 orë ujë, është që ne të shtojmë burimet, të shtojmë rrjetin shpërndarës, të shtojmë rrjetin e filtrimit. Të gjitha këto kushtojnë 200 milionë euro. Ne nuk marrim dot kredi sepse ne kemi pasur një bashki të filimentuar dhe nga ana e kreditimit, si dikush që ka harxhuar kredit kartën dhe bankat nuk e qasin më të japin një kredit kartë tjetër. Atëherë ne na duhet të provojmë që kemi financa më shumë për të justifikuar këtë kredi dhe për të qenë të kreditueshëm nga një bankë zhvillimore. Që ta bëjmë këtë ne duhet të shtojmë të ardhurat. Dhe një mënyrë është duke rritur pak të çmimin e cila justifikon një të ardhur më të madhe që ne mund të paguajmë kredin. Tani, kjo kështu tingëllon logjikë racionale, por në pjesën më të madhe ne marrim vendime të vështira, që ose i marrim me guxim dhe zgjidhim disa kriza të qytetit, ose ne i lëmë përgjithmonë dhe nga mania për ta pasur mirë me të gjithë, që të mos të çaj asnjëri, ne nuk bëjmë dot gjëra të guximshme dhe ngelemi në vend numëror siç kemi ngel këto vite. Në jetë s'duhet me pas frikë me marr vendime të guximshme. Do ketë nga ta që do ju shajnë, do ju shpotisin, as do ju kuptojnë fare, për ignorancës tyre do thonë 1000 zeza, por shumë e rëndësishme që ju personalisht t'jeni të qartë për vendimet që merrni. Gjëja e dytë që do ju inkurajoj, na jepni ide. Një nga idetë që na u dha vjet, që do ta fillojmë javën tjetër, është që studentët që vinë në Tiranë kanë nevojë për një orientim. Dhe një nga arsyet pse në javën tjetër do jemi në çdo fakultet, po dhe në qytetin studenti, si te rrugë Elbasanit, si te 21-shi, si në Institut Bujqësor, është që për studentët që vinë për herë të parë në Tiranë të ketë një sensorjetimi. A mund ta bëjmë ne këtë proces më të lehtë? A mund ta bëjmë integrimin pak më të kollajt? Dhe kjo është arsyeja pse atë propozim që ne morëm vjet, po e aplikojmë si vjet për të bërë javën e orientimit për gjithë studentët që vinë për herë të parë në Tiranë. Një nga vendimet që morëm vjet ka të bëjë me piramidën e Tiranës. Dhe ne thamë po mirë, ne çfarë po bëjmë me pronën më të shtrenjtë Tiranës? Prona më e shtrenjtë e Tiranës është si një karkasë e vdekur mes bulevardit, që është piramida. Kështu që aty na lind ideja, a mund ta rikonstruktojmë ne piramidën tani me këtë funksion? Pra, me teatr, me film, me bibliotekë, me kurse digitale, pra të kodimit apo të programimit, pra që janë të gjitha gjëra që dikush mund t'i ndjeki pa që detyrimisht profesionist në atë fushë. Të vi dhe do buxhetojmë që piramidën ta transformojmë. Ne besojmë shumë tek vullnetarët. Ne kemi tatashuar 500 vullnetarë vetëm këtë vit për maratonën e Tiranës. Nëse doni të jeni një vullnetar, edhe nëse nuk do vraponi me mua, atëherë mund na ndihmoni, duke qenë entuziast, duke inkurajuar gjithë ata që po vrapojnë. Për qytetin është një mundësi fantastike, vijnë qindra turistë për maratonën, pra jo vetëm dikush që vjen nga jashtë vrapon, po vjen dhe familja e tij, dhe shoqënia e tij, dhe tifozeria e tij. Kështu që në këtë sens dhe për qytetin është një oportunitet ekonomik, një mundësi komunikimi për të treguar botës që Shqipëria nuk ka namin e keqë që mund të ketë pasur në vitet 90, përkundrazi, statistikisht është një vend shumë më i sigurt se shumë qytete tjera në Bashkimin Evropian. Një nga idetë që u dha vjet për të ndryshuar në Bashkinë e Tiranës, nga grupi që bëri në Bashkinë një ditë, ishte ideja për të ndihmuar më vullnetar në mëngjes pranë shkollave. Edhe ajo që shikonim është që për shumë prindër që nuk kanë mundësi të çojnë fizikisht fëmijët në shkollë, ankthi më i madh ishte si do kalojnë rrugën, a do jenë të sigurt. Dhe siç keni vënë re, në shumë prej kryqëzimeve të shkollave janë vullnetar, kryesisht që kanë bërë më përpara bashkia në Indit, të cilët e dhanë idenë dhe po e implementojnë vetë për të ofruar më shumë siguri, sidomos në orët e para të mëngjesit, ku dhe ka trafik, edhe ku ta pranojmë, nuk janë të gjithë shoferët mirëkuptues. Detyra jonë është që të ofrojmë një siguri për fëmijët që shkojnë në shkollë.